Kom in de morgen. Met kom wat kindjes, ze kiemen zit. Nu kom asbakken. Semmerbab. Sim semmerbab. Pot die fusata zelore asht. Ruga durska li maš kus. Prekorori per Gilsem. En dan in de keer smoel. En mum kwam met roesje jast. Waar. At je waren tant Harris. Escap bursi ma ul post. Ne vjen e me zani pikën aki për fitorin tëmë. Sot I kamer, pas ke frikë se zgjedhjet I ketë fituara. Jo, shkulla, jo. Jo, më në shkulla, se ka I grua I kundërshtarjen, që s'di kush me tiftu, një rot gjatet, një rot shtriket, një pustër, një kmerë I moqë, që sënë tite që. Pune mole, pa ti ke se ferin mar bab sa për 7 gradë. Qër se ferin mar pas baba, ku pjerda ja për se ferin? Severin I ka gjithë vogël, veç inshallah, po I bëjt balë vetë. Bab, me qira fjalla të fushata elektorale, kush ashtu në shtari I kryesor nga partia kime? Si rot mullin I ti idiot kretë. I budal, dresit I leksit duhet I mërhum. Shumë mira, të fitoren e keni. Ja, mërë djallë, ja, veç se inshallah ta po I bëjt balë vetë, ja saj, se aja ma gru e ronë, se ashtë aja shoqja. A kanë fëmija ta bo? Jo, s'kanë, nuk kanë. Po, kanë. E kanë I djallë të morë. Kren si jati është. Ate po, a I djani I morë, kotë, mos në I ka gjanon. Cilon, saja? Po sa kom duhet se ku I ka kjo? Se mos më duke po kërëshime ta unë. A vonë këtë pyta, punë e male, për që përna duhet, po kundërshtarit bab duhet me I ditë dhamer male. Dhamer male kam me I dhuju në ti, mëse po marak po hadin I pas baba. Qoni I pas baba, e shkoni I pas baba. Lidhni duaren me njëni tjetërin, e mos u shkut I kur, shkoni jeni të lirë. Hajtë, ja uroj me gjësemen. Mos harro paracetamolet e nënës. Pas baba. Shkoj. Ju kjo për hajrë. Pas kënë se hati hajrit. Pas që komen e marë. Jeta. Përdore. Kamer. Qa ke e barbur? Kush ka e ideali mërë se të me jafëtur? Ka shku bashk me jetën mërë se... Me jetën? Mas! Se mërë se ferë, se mos? Pata, duheshin mërë se ferë. Duheshin mas, po ti atin kush është ideali mërë? E kush ka me njerë mërë se ferë? Aja është ideali që min hardhisë mërë. Ai! Sever! Thunë se nuk është të vërtet, E vërtet është. Shau Sever! Shau Heshem! Nare jetën! Këma djali! Jeta! Miljushit! Miljushit! A je gade? Eta morsha të vjesh. Ja, deshti salla a mush plëtë për për. Ka lo blek se? Dë njoja. Gudzujnë më zvipër. Di. Deshti presin me doj dit tribu. Fidojnë duar trukitje.
mallimën. Ka si t'kam mësu, mërë, si t'kam thonë. Ma pompos. Krenar, fryu. Me hap burnor, kam thonë. E di me I gru, ti thu mu hap bëllë shumë. Se mësume. A na duhet mërë Milush, paraqitja sa ma krenare. A kuptën? Mamaj. Ekë se s'ja ke I dejnë. Uqa. Eka. Qikë mu, Pa. Prit mazin, mej. Demek që ju kam zemër. Për shnet, hajde desh. Zemër, a zemër I tu? Jam gjithon me vetëmej, është 4 gisht në nëcit. Unë jam bush me përnesh, I kam cizët e rome. Hajde. Këtë fundit te. Hajde. Zë që pa më lëu, që pa hi. Godi! Ma ka shkove mërë Allah I me. Ishin edhe jo në vetë mej. E kodë mu lodhë me ty. Dore tjetër. Janë bëha zodet lamsh. Rëzik me dojtë për gojet. Rëzik me dojtë zemrën bolë. Qa me të thërë? Shoj me. Hajtë, mareja. Mareja. Nuk bëj prova më. Posta. Familja Gjemilan Rëja? Papa? Zoja Sultan? Po? Një pako për Gjemilan Rëja. Hajde, mare kologu, hajde. Ordo fermosi I do. Hajde, pasek. Ordo. So jilë t'kja ke për? Ordo zosta. A kur bashka I kë për të atët me. Rëd Gjemilan Rëja, poshtë kamerë. Kamerë. Ka dalë. Du me a fali 200 leksh me e pi I ka. Përfitore Gjemilan Rëjës, Gjemilan Rëjës. Përfitore. Ja. Poshtë kamerë dash. Kamerë dalë. Rëd Gjemilan Rëja. Kur me dalë poshtë ka për dorë. Rëd Gjemilan Rëja, poshtë kamerë dash. Bal, hajde. Poshtë kamerë dalë. Qa në kanë prume? Qash me një e? Qa në kanë prume? Qash me? E bash kush e kishte qu? Kush? E me motën. A motra I hote pa. Fejtë është. Pas kanë prume një 3 kile qep. Qep drishti. Që në dojnë qep me ne? Po t'ja I ke po kanë torë si banë qep. Për punë zonit e kanë. Jo I kile mjallë, zohesh. Ja, të mirë në dhe ta në pësultanët. Edhe, t'ka quja kufi, 10 kokra vë me 2 t'kuqa. A janë zima? Ja, mare vë me 5 t'kuqa. Për punë zonit. Qep me mishtu qep. Shtaj qep. Që të mujë so. Ti vetë se hojnë. Du mu gërbun para elektoratit. Braft pika me le gjemil. Qa dojnë fakt. Qanë fare fisi jam le të me qëpër. A si dojnë me vonë tet me mortau dhe tet për një. Ja, ma stuja shto gjemil. Se ka jam, zbën gjatë jetër, 3 hendit, ule qa, ja prek me gjithë hardhijash. A pëse me ja prek... Pa thonë gjemil hardhija. I bra, pa se nësi njerë të hajtë, tesh t'i bukë. Tesh e që ndere diko, Se kam kjesë, nuk e kam kjesë e se. Nuk e ka kje, që? Ja. Regu, tesh ti me fjallimi. Fjallimi. Tesh ti me pas kujdes. Kur fillosh fjallimi. Mos me mba kiksa, Zanë, më më shka përcy. Ashtu, kur është puna me ullë zanin, e ullë. Puna me që zanin, në kullë, ku s'ke ma zanë. Ashtu, tesh ti gjithë bordi, si pas e ro. Nuk ka morë, e? Nuk ka morë, heq. Hajtë se pa poshaj. Ty da është... Lezën e motra... I diri të litas.
Nuk pëlqen që dërdëllitës Ti ujta. mos ana shprej martisa. A I tham dërdëllitar. A I tham dërdëllisagji. Ço më thonë ty. E zita. Dërdëllica. Ja mora Miloš, nuk I thot atë. Nimo. Të dashur, vëllezër dhe motra, banorët komunës së Dërdëllisit. Korrigjoje edhe bashkë. Të dashur, vëllezër e motra, banor të Dërdëllitësit. Unë jam kot këtu. Sot më. Sot këtu. Për të qarë, hallat e shumë. Hallat e Ja shumë. si sytë aty. Edhe për të premtuar. Tu fër. Se me mund të në komunë. Ka sive për të bje tuj. Aktive tuj. Edhe kur një që e famë, unë u e baj. Ose prap e baj. Edi, va një mut. Se s'pazën ma një fët, fjalimin. Vazhdo. Shikja, atë thosh mos me u zonin. Gjatë tonë kos që banë premtime. Zonin kull, se kej disa premtime, resh Miloš. Ashtu, kemi I botë tona me zotë lartë. Se po në shtjem kuj botë shtjem. Shikja të shti, kujdes aty. Një gjo. Hajtë pra. Një gjo. Ati atje mërësot. Që më po gjekme. Një gjo. Fort. Një gjo. Duhet të keni të kjartë. Se unë një që e thamë, unë e bajnë. Edhe kur unë nuk do t'ju shgryj. O, zëtë. O, pere. Pa ti shgënjej, mare, jo shgryj. Shgënjej. Pa pi mare sytë. Edhe me mund kryj, dhe të keni më shumë lumëturi dhe bagëti. Begati e ke të shkrume. Bagëti e ke shkrume. Begati mërë të të konë. Begati mërë të të konë. Po jo, po. Lene krejtë këtë. Hajtë, fillo paragrafin tjetë. Fillo paragrafin, momentin kur ti ja lypa tyne votin. Shikja të shtë. Këto kam gazetë të shumë. Se? Se më shumë e a lypë në kuj më të rejtë. Kërë e ty të morë në shkusime ta. Ati në ka ligë e marë të Nike, të duhet. Një zonjë omen. Një zonjë vetë. Omen e omen. Ma jep një votin ju. Që të siguroni të ardhme tuj. Nëse votoni ju për mu, keni votuar për vetën tuj. Mendoni ju një ditë për mua, që unë të mendoj 4 vjetë. Për jua. S'ka me e zosh me pak. Nuk ashtë për e zosh me heshtë. Ashtë zotën, ju rujtë zoti kalamajt. Mi fali një si të vota mu. Po jo mërë me lypë shtu, me dignitet mërë me lypë. Kush ta njopin votën mi? Kush mos ta njopin dreqi arrit nere? Po ke sultanën mërë ti, ka bo manipulime sot dush për rrit. Pa një kështë të përbojnë zedhe të shqipërime i tonë. Mos ki gojë. Një shëtëzete dhe havia. Kusherë! Po si je mërë Miloš? Si e mërë si gazetar. Ja, si je mërë orë. Orë, ja gazetar. Falë se ti shtova da gjerë. Miloš, shikja, ti ketë shenësin e fitores në dure, me dasht i bahet nëmi, e shpit, ata pruni tu ku alëzake? Ma ka pru, pa i problem ta. Qa ka problem? Pa, a i kundërshtoj ju i ma ka pru zërfin me i nip ma qënosht. Me qënosht? Ke jo një zven me sheqmi. Po pra, e mandaj, po ti ke 15 qate, da duke hullë, e? Hajti mos ki gojle se... Një gjemil, Shikja, a ti që? Pasha zotën më gazetar, deri tash jam shprish me
Inshallah s'fitej. Ata mërmene se m'ka hyp ku i me fitute. Shikë, Mirosh, s'ki gojnë ti se tona të rahaton edhe ma vonë, edhe si të rahaton tona nuk të rahaton në të tjerë. Po tona rahaton dërjon. Po tonë për hotër tanë mërë Mirosh e bëj? Pa, një gjatë zëtë një gjemi. Hemë. Do ta mushi ekranin e televizionit me parullën e madhe votoni për zotni Kamerdarën. Për ke? Atë puti që vinë harrim. Edhe ku më skohet, do të që sfanca tuj të i bërtit, votoni për Gjemin Harrim. Votoni. Ma fut për muzik të amor. Cilin kom dënë? Për shemë, hojde me zemër, rushi dëri dëli sit, rushi dëri dëli spet. E kyme, vese ju, premtime sa ma shumë. O, fund! Premtime the, për në popore më rikejnë sot dushti. Ashtë tonë, në i premtim, edhe duhet me mojtojnë. Tjetër në një do të moj, më s'ke ka sa vetë edhe ti Mirosh, pas e po në formë Mirosh, krejt. Zëtë një gjemit, pregadituni për debatin televiziv studi. Tjetër i këtë kina këndin i të shtu i ba. Zëtë një gjemit, apo ma bënë me? Qëtër me? Ata puthi i hertonë. Puthë me, janë sytë tembesh, puthë. He Mirosh, që po? Tajnë, po ashtë njën, apo më puthi e se jam lamë ramë. Fritë zot, po mu s'pohon e qeni tërbu me të puth ty, mos të ndin për shetë fjallë. Hajtë se po të puthi. Veç pak e? Hajtë. Mos e të ligën tonë. E kri fiturën gjithë. Hajtë la maj, Mirosh. Hajtë. Zëtë një gjemit. Hemen, pashe. Falim në shpejtet. Sot martohem du të alën nusin një herë me ma puth. A jam rria se jam rriun, pa kryj pun me ty, mo mirë. E që mi? E zëtë me ju. Si me puth dekri, me puth e A thu i shifet hajri, i këti të softim. Po mërga, i ty ne i shifet. Po s'ki gojnë e Pas ti. han me dy nuk, sa në i saktaj. Po pa, të na, të për njën edhe ka shatet, veç mos harra. Zëtë tonë, dhe të shti këtër për shkjetën punë, ma mërmena si pa boha. Mirë, për ma si të bohem, unë të shpa përbole me inaugurime. Tëre me fejst. A bojnë prov inaugurimin? E bojnë prov. Pa vem, unë këtë spagen. Tëna do t'i. Unë pa marrë të baken me gërshon. He Milosh, a dhe ishte muzika gjo Milosh? Bravo! Për kja spret me kja gërshon. Spret? Spret me hiq. Dere me se pa kjo jun. Pa i në gore ishto. Shkatër të dhujësi. E ku jeme jo e si? E bushit. E bushit. Pa ti bëj, e ku jeti tjetëra? E mamit. I shfar pionjer shkena na pionjer 90 kilsha. Dhe shti, mire kira i rëguri. Qa majnoj? Sensacion! Qa majnoj? Qa për mund? Kam bërtardha
ka shkru letër. Manjera, a thu se pa thu, dhe Gjoluli ka që letër. Ja, Bob. Në rënë konga. Hemen. Kam Berdardha ka shkrua letër, juve dyve ua ka qua. Për lezoj e për herë. Lexoj më. Qa me lezu, shumë të manjate që e kam pas frikë gjithmonë. Shumë inderuari zoti Gjemil Hardhia. Ja, ma mas, shmanë. Shmanë, Gjemil Hardhia ka shkru poshtë. Që, Gjemil Hardhia. Po më po. Se gjithë borë ka thonë, Gjemil Rushi. Martë keqen. Se pari uroj shëndet të plokë. Kohët e fundit para ne të dyve janë shfaqur dy rrugë. Një rrugë që në ndanë dhe një rrugë tjetër që në bashkon. Deri do kërtollë. A të vazhdaj? Vazhdaj. Rrugën që në ndanë dhe e dia është lufta elektorale se cili prej nesh do të fitoj zgjedhjet për kryetar komune. Ndërsa rrugën që në bashkon, e mora dhe shtanis fundmi, është dashuria në mes djalit tuaj dhe vajzës sime, gjë për të cilën në parim nuk jam kundër. Nga frikë si smumen. E dhin humjen, e dhin. Por që ju të me merrni mua edhe vajzën edhe komunën, kjo gjë nuk shkon. Prandaj, ju propozoj një zgjidhje të thjeshtë dhe të drejtë. Nëse doni vajzën time për djalë, komunën ma lini mua. Për ndryshe, djali juaj, leti fshi buzët për murriz. Mbetem në pritje të përgjigjes suaj, nëse meritoni respektin tim, me respekt ka merr Dardha. E qëmë letërona? Letër dhe? Meri letër e të Jere letër do. I stilë laps. Jere letër do. Ta rahatoj unitër. Jere letër. Propozimi. A i thëmë të zonë kryje. Ja, kur gjo, hiç se meriton. A i thëmë të një zemër te. Hiç, nuk e meriton kur gjo. Ja, zë më shkruiq. Pse? Ja, thëmë me goj. Me. Me goj. Edhe mami. Edhe mami. E thuja Bob. Pa dhe zemër kamer Dardha. Ti ke i not brek dhe bardha. Unë të mërë vajzën, mërë rot pisit. Dhe komunën e dërdëdhisit. Se mu më thonë Gjemil Hardhia, para pa më vjen historia. Hadi beni. Evet bak, hadi. Hadi Mahir. Bukur. Baş. As i piç ke me folmo. Edhe mes pushimit dhe me folë këmëra? Jo më kemë me rovë. Nervozu. Unë sot në TV Dërdëllis Channel do të shpalosi programin tim elektoral për e 187 faqe. Ju lutem, çka keni me? Unë e lezoj me për 3-4 minuta e lezoj. Sa faqe? 187 janë me. Natën e mirë. Ju lutem shumë. Rini me. Hadi kamer. Na s'kene orë me fjetë tu mërmur. Ti të kishe thonë, me mori një 3-4 ditë muk me veti, edhe kishe marrë. Ju lutem shumë. Hadi kamer. Respektet vetëm për ty. Ullo. Respekt Zoti jo. Gjeve. Zoti Gjeve. Tri pika kryesore edhe pa letër. Pa letër. Pa letër. Këthët pa letër? Jo, pa letër. Kur pa letër? Ti din tona? Pa letër. Se qoj për pire mund. Pa A letër. se ke su tonin t'i këtë. Unë do të bëj dërdëllisin si mas me njo vedi. Që të mi bon të të ishi? Dërdëllisin. Që të mi bon të të ishi? Që do të thotë? Si do të thonë se i shpjegën gruja. Në fakt, ne do të ndryshoj krahine në dërdëvisit, duke bërë ndryshimin gjitha fushit. Po. A do një ma? Po, me konkretisht, për dritat dhe për ujin. Për drejta. Për drita e për uj, s'kena me e pas lakmi, lakdat kërkuj. Do të bëj dërdëllisin qikos. Po për rrugët, Mas prej kryti. Gjatë më ndotit tim 3
4 vjeçar, unë të ndërtoj autostradën Dërdëllis Bregdet 320 kilometra. Po si 320 kilometra? Po si mua Bregdeti, po shpar. Po me qënë... 32 kilometra. A pas boni ashtu se, një zarë në shtovu, së bonomi. A do një me po projektin. Projekti I autostradës do t'jetë me 4 korsi. Një korsi është kja. Kja këto, më falë, është lullishtja. Edhe, tjetra, kurse kja është ansore. Kja do t'jetë për karroca, për sharabajka e për bicikleta. Ju pëlqen? Ja, A ju pëlqen?